Sara Jordani reagon pas përja shtibin nga Big Brother vjet 3, ja çfarë thot për bardhin. Sara Jordani u përjashtua në prime-in e fundit nga formati Big Brother vjet 3, pas konfrontimit fizik që pati me banorën tjetër Franceskën në tualet. Ajo ka reaguar pas daljes nga shtëpia në mënyrë të menjëhershme në rrjetin e saj social të Instagramit, ku ka sqaruar gjëri gjatë çdo situatë brenda shtëpisë, duke u bazuar në komentet që publiku kishte bërë dhe ajo ka mundur t'i shikoj pasi doli, teksa e ka pranuar se nuk ka qenë shumë e kënaqur me lojën e saj duke parë reagimet e publikut ku shkruajti: "Përveç konkurentëve që kanë dalë, askush nuk e di se çfarë ndodh aty brenda. Nëse je impulsiv jashtë, aty je 100 herë më shumë. Amber Bardhi, unë i kom vënë një unas në kishë sepse doja t'i lija diçka. Kam kafshuar shumë herë gjuhën me Franceskën. Kam bërë gabim, ishte dur dalja ime. Aty brenda më janë kontrolluar dhe më të frenuar se unë aty brenda nuk ishte. Unë nuk e manipulova situatën, për nëse kam bërë diçka mirë me hyrjen time, është u bëra shembull për të tjerët. Mora një mësim shumë të mirë që me impulsivitetin tim deri në ditën e 52 arrita. Nuk jam shumë e kënaqur me lojën time duke parë dhe reagimin tuaj në rrjetet sociale. Ndoshta shpesh herë nuk më keni kuptuar, ndoshta shpesh herë kam qenë gabim, por duhet ju them diçka se unë jam përkushtuar me zemër në atë lojë dhe shpesh herë edhe përgjigjet e mia kanë qenë në kuadër të lojës, por nuk jam ajo 100%, ka thënë Sara, teksa ish misi ka ngacmuar edhe partnerin e saj Bardhi ditën e djeshme nëse do e ndërpriste garën, nëse ajo do të përjashtoj ditën e prime-it. Teksa Bardhi u përgjigj se edhe unë kam qëllimet e mia dhe s'dua t'i dalë. Pas kësaj dyshja kanë vendosur që kushdo ta vazhdoj më shumë rrugtimin në Big Brother, do të luftoj për të dy.